Qeveria ka paralajmëruar se së shpejti pritet të nisë një aksion kombëtar kundër evazionit fiskal. Ministri i Zhvillimit Ekonomik, Turizmit, Tregtisë dhe Sipërmarrjes Arben Ahmetaj, teksa ka deklaruar se rreth 1/3 e bizneseve që ushtrojnë veprimtari tregtare në territorin e vendit tonë, ose nuk janë fare të regjistruar, ose nuk kanë kasa fiskale, ose kasat fiskale ekzistojnë si orendi pa vlerë që nuk përdoren, ka bërë të ditur edhe ndërmarrje në një aksioni të gjerë për disiplinimin e biznesit dhe shtimin e të ardhurave në arkën e shtetit. Ka ardhur koha që përsëri së bashku të hym një tjetër përpjekje për të realizuar një tjetër ndryshim historik në rrugën e mundimshme të ripërtëritjes së ekonomisë kombëtare dhe familjare në Shqipëri. Mbase kjo e radhës është vërtet më e vështira, por pa dyshim dhe më e pashmangshmja përpjekje nëse duam të arrim aty ku të gjithë synojmë, të ndërtojmë një shtet ku secili paguan atë që i takon dhe ku cili do që synon t'ia hedh tjetrit të ndërshkohet me ligj dhe nga ligj. Kjo përpjekje është në fakt një betejë e madhe frontale kundër informalitetit në ekonomi, ose e thënë shqip, kundër vjedhjes e njërit tjetrit, koston e të cilës e paguan si gjithnjë, shumica që i respekton rregullat dhe nuk ushmanget taksave. Por koston e vjedhjes e njërit tjetrit e paguajnë pa përjashtim të gjithë qytetarët, të gjithë konsumatorët shqiptarë, të cilve nuk u jepet faturë kur blejnë një mall. E paguajnë këtë kosto dhe të gjithë punojësit në shtet, të cilët duan natyrshëm një rritje pake. Dhe rrogat nuk u rritën, sepse parat që i takojnë shtetit për të cilat do t'i kishë përdorur për rrogat, i glabëron kushdo që nuk u jep faturën për mallin që blejnë konsumatorët dhe qytetarët.